Shoqëruesja e parë e Miss Shqipëria 2020, bukuroshja bën nami në rjet. Pak ditë më parë u mbajt Miss Shqipëria 2020, ku kurorën e mori bukuroshja Iljada Bazi. U fol shumë për të, por prisni të shihni shoqëruesen e parë të Miss Francesca Rustem. Francesca është mjaft e njohur në Instagram, ku numëron rreth 9000 ndjekës. Fotot e bukuroshes janë shumë seksi, provokuese dhe tërheqëse. Francesca mori dhe një tjetër çmim dhe bukuroshen do ta shohim sezonin e ardhshëm si Velin në një emision televiziv.